Po bëmi dëshmitar të një skenari të para përgatitur në çdo seancë tashmë të Kuvendit të Shqipërisë, ku me njëherë sa po fillon seanca, Partia Demokratike shpik një arsye për të bllokuar punimet e Kuvendit. Në seancën e kaluar u shpërdorua vetë kryetari i Partisë Demokratike, sot po shpërdorohet Flamur Noka, që kam besimin që do jetë një shpërdorim në vijim i mandatit të besuar nga populli Kuksit, Tropojës e Hasit. Ju gjithë e dini që ne nuk kemi kohë për të humbur, sepse shqiptarët na kanë besuar Shqipërinë që duam për më shumë punë, mirëqenie, shtet. Na vjen keq që Partia Demokratike është rikthyer në të njëjtët skenar antiparlamentar, një bllokimi i cili nuk i bën mirë Kuvendit të Shqipërisë, po të kemi parasysh dy çështje shumë të rëndësishme që diskutohen sot.